Jam njohur nëpërmjet TikTok me një djalë nga Kuksi. Ai vazhdimisht qante të lutem ndihmo, kam hall, kam problem. Po gjitha këto pas kanë qenë thjesht një lojë aty. Janë për shumën 5.000 euro. Ka dhe tema të tjera që janë të mashtruara. U ka shkruar të njerëzit, më ka thënë që unë kam foto të asajta, nudo. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-ve të mia, mund të klikoni poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme do shkojmë në Greqi, do të lidhemi me një nën e cila fatkeqësisht është divorcuar dhe prej disa viteve jeton në shtetin grek. Ndoshta pësoi një plan nga martesa e parë dhe vetë të ndosi që ta vazhdonte jetën duke u dashuruar me një person në rrjetet sociale. Ajo u dashurua, u njoh, por zbuloi që ai kishte një tjetër familje dhe mbi të gjitha e shfrytëzoi duke i marrë para. Kështu që hap dritaren dhe e ftoi. Përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje tuaj. Më ke kontaktuar, nuk njihemi, por e hamencoj ke një problem. Po, unë jam njohur nëpërmjet TikTok me një djalë nga Kuksi. Po. Në 2023. Në fillim nuk pranova, po jam në një live me një tjetër, ishte familjar, një rreth, okej, nuk si janë në live për budallishe bifte apo në gjë. E bilja, nuk kanë ndjekur aty gjithmonë, nuk ka shkuar. S'kam pranuar në fillim që klas, pastaj insistovit, lutem edhe unë jam në ndarë, kam dy fëmijë, unë jam në ndarë. A jeni divorcuar, po? Po, edhe do më thamë, okej, me që dhe ti e ndarë, më dukesh njeri i mirë, më thotë që kam dëshirë të të njohë. I them tip, sotit live të kështu, i them nuk ka shkruar të njëri nga Kuksi, i them. Kush është filana, po thotë, bërë kujdes, thotë, po më gjenë atë, thotë, se jep një mundësi, thotë, nuk ka në i gjatë, thotë. Kë pyete? Poli. Kë pyete ti për këtë pyetje? Atë zotrin që janë në live. Ti organizoje live në TikTok me një person tjetër? Po. Edhe një thotë nuk ka në gjë nëse do e njohësh, po tregoni kujdes, se njerëzit nuk i dihen asnjëherë. Ku jetoje në 2023 kur u njohë? Në Greqi, prej vitesh. Prej vitesh ke qenë 2017 në Greqi. Djali në fjalë jetonte në Kukës? Jo, jeton në Londër, në Angli. Si shumica e kuksianëve që janë në Londër. Ai jetonte në Londër, ti në Greqi dhe u njohët në një live në TikTok. Po. Do më thënë, vazhduam të flisnim, të njemi, pastaj tregoj shumë i dashur, i afrueshëm, kujdesshëm, tregoj shumë normal. Po gjitha këto pas kanë qenë thjesht një lojë aty. Ai vazhdimisht qante të lutem ndihmo, kam hall, kam problem, nuk kam fëmijë të mirë. Më kërkonte lek borxh. Edhe ndërkohë që unë në këtë mënyrë do më thamë për punën e fëmijëve, okej, kam dërguar mashtrimet e atij sërish, jo jam mbyllur brenda s'dal dot, s'kam buk të ha, mund të lutem për kokë fëmijëve, i gjetësha fëmijë të vdekur, disa të shëmtuara o Zoti i Madh. Por personi në fjalë, e dashur file, personi në fjalë që ti fillove ta njihje, ishe takuar ndonjëherë apo vetëm flisje nëpërmjet rrjeteve sociale? Po. Por ai jetonte në Londër me kë? Me fëmijët e vet? Ishte ndarë nga gruaja dhe jetonte me fëmijët, sipas ti? Jo, ai jetonte, punonte në Londër dhe më thoshte që fëmijët i manë ëma dhe jati. Ëma dhe jati kujt? I personit. Babai. Po. Por pse nusja e tij jetonte tek babai i tij? I thoshte që janë ndarë, por me sa kam fiktuar dhe me thana ai nuk është ndarë. Ka pasur të ka mashtruar. Thjesht ka bërë mashtrimet e tij, edhe unë kam zbuluar se nuk jam vetëm unë e mashtruar. Ka femra të tjera. Dhe fatkeqësisht
këto live-et e TikTok-ut kanë marrë më qafë shumë femra, ku kanë rënë viktim e personave të papërgjeshëm që mund kenë familje, kanë gratë në shtëpi, kanë fëmijët në shtëpi dhe bëjnë këto lidhje online për t'i shfrytzuar. Dhe sinqerisht më vika shumë keq që dhe ti në këtë rast thoshte që kjo është duja ime, këtë andaj, tash është një tani për mua është një ulje shumë e madhe. Kupton? Të gjithë njerëzit mendojnë që ne kishim diçka, u lidhem, okay, dhe të prezantosh një femër si gruan tënde, ndërkohë që ti ke gruan edhe fëmijët në shtëpi, është gjë e rëndë. Por si e zbulove ti që ai kishte një grua? Do me thënë, nuk ishte i divorcuar, por vazhdo dhe jetesën me të, dhe pse ishte emigrant në Londër. Unë kam hapur një adresë false, kam dhënë foton e profilit të ati, kam dhënë emër dhe emrin e ati. Edhe kam hyrë në live që ai hynte, domethënë, edhe njerëzit mendonin që ishte ai person, ndërkohë që isha unë. E gjithë të bëra provokim. Nga ky provokim që unë bëra, zbulova që ka dhe femra të tjera që janë të mashtruara. Po nga ky person? Edhe unë kam folur me 2 nga të femra, me 3 më saktë, po njëra thanë nuk kam dhënë lek, ta thjesht kemi biseduar. E kuptova. Janë shumë femra këtë si puna ime, po ajo që ka dhënë më shumë jam unë. Për çfarë shumë e bëhet fjalë që ti ke dërguar atit? Bëhet fjalë për shumën 5.000 euro. Pra, nga pak i ke dërguar gjithmonë dhe bëhet fjalë për shumën 5.000 e ca euro, që ai ti ka marrë në formën e mashtrimit, dhe pse ti ja ke dërguar me dëshirën tënde të plot, le të themi. Dëshira ime e plot, me qënë se isha debitohesh në fëmijët, nuk kam fëmijë vetë dhe ndjesha e prekur nga në fëmijët, debitohesh në fëmijët që nuk po të gënjej dhe t'i kthej lekët. Pra, ai ti kërkonte borxh në një farë mënyre. Po. E dashur, por në momentin që ti zbulove që ai kishte mashtruar dhe femra të tjera, kishte një grua në shtëpi, kur përdore një adres falso, kur komunikove me të, çfarë të thaj? Kur ti i zbulove të gjitha? Unë i kam zbuluar, nuk i pranon asnjëherë që është i martuar. Nuk i pranon. Jo, s'është e vërtetë. Thonë njerëzit për të gënjur, për të manipuluar, ma bën të mirën, se janë dhe me të justifikohet. Sa kohë ka që ti e ndarë dhe e shkëputur përfundimisht nga ky person që të ka lënduar? Ka përfese dhe në nga shkurti që nuk para flasë, në thjeshtë i kërkoj lekët e mia. Dhe kur i kërkon paratë e tua, çfarë të thotë? Sot nesër, kur ka me gjë, dhe më thënë që shiko si bëjnë e gjë serioze, dhe më thënë që tem do bëjt pa mund të nxjerrë bojën, atëherë dërgon e lekë. Tani kam hyrë në një programi chat GPT, edhe më kanë ndihmuar për të bërë një ankesë, për të dërguar një ankesë për shembull në polici dhe i kanë thënë që këtë e kanë bërë në polici. Ndërkohë lekët se të bëjnë gjëra shumë keq. Ndërkohë që ke edhe pjesëtarë të tjerë në këtë mes, se unë lekët si kanë dërguar asnjëherë në emrin e këtij personi. Lekët i kanë dërguar në emrat të shokëve të tij, në emrin e tjatit në Shqipëri. Kupton? Pra, këto dërgesa që ti ja bëje, i dërgoje për në Shqipëri, jo për në Angli tek ai. Po më dërguar 3 herë në Angli, po. Nëpërmjet 2 personave të tjerë, edhe në Shqipëri nëpërmjet tjatit. A ke mundur doti të flasësh me babain e tij, me familjarët e tij? Nuk kam asnjë numër kontakti. Kam folur me motrën e tij para të dielën, kam folur më pak. Edhe më i shkruaj në story në fakt se ato i kishin jam munduar të shkruaj të vllajt të motrës, mirë po i kanë të mbyllura mesazhet e këta. Edhe i kam komentuar në një story që kishte dhënë publik, edhe i kanë shqetësuar për shqetësimin, i kam të gjitha me fakte.
nuk dua të shqetësoj, por këtu kam rënë në hallën e vllajën tënd. Por i thash unë që të mes është babi juaj, të mes tash janë edhe persona të tjerë që kanë dërguar lekët, tash unë gjërat të bëhen publike. Le që unë tash nuk po gjej zgjidhje me të, por do vazhdoj me shtet, tash do vazhdoj me drejtësi, do bëhen gjërat publike sepse po merren qaf shumë femra të tjera. Dhe kush ishte përgjigjja e saj? Ajo në fillim u shokua në fakt, në përgjigje që keq. Shqipje, tha më përse më shkruan, tha për çfarë arsye më shkruan. Në fakt nuk të shkruaj për të shqetësuar. Nuk kam qëllim, tash normal ke drejt sa arsye që bashkëshortja të marrë vesh çfarë bën vllai jot, se nuk është gjë normale, në fakt. Ne po unë jam në atë pikë tash nuk po gjej dot zgjidhje. Turp sa të vitë të dyve, tha ju s'keni punë me familjen, pa sa po keni lidhje bashkë. Në tash s'kam lidhje fare me të, thash as s'më intereson. Gjithçka ka qenë nëpërmjet telefonit, një lidhje telefonike, si kam takuar kur nga afër realiteti ku është. Edhe pastaj u shqetësua. Jo po si jeni njojtur, ta lek të ka marrë. Ndërkohë që i dërgon mesazh mbas e flet me të, ndërkohë që më shkruaja me këtë me mesazhe, më dërgon një mesazh, nëse ti thotë hyre, thotë u shkruaj te njerëzve të mi tani kurs ke më marr lek më. E kuptoj, forma e presionit të ti, momenti që ti kontaktove me të motrën. Presioni nuk është vetëm kjo, ai vjet unë kur kërkoj elektronia i ka shkruar për të vllajt tim, se unë jeta në story në TikTok fotografi që kishte dërguar lekët, fotografi të tjatit të vetëm edhe të fëmijëve. Si ishte normale, në fakt është shqiperancë, më kanë fajt mirë, po jam edhe unë në një gjendje depresioni, sepse kam një fëmijë për të rritur. Edhe unë me ato lek punoj sepse nuk kam të ardhur tjera, të besova në mënyrë njerëzore dhe të më shkatërrosh qëllimisht nuk është normale. Edhe u ka shkruar të njerëzit mi u ka thënë që unë kam foto të asajta, nudo, unë do i bëj publike, çfarë s'u ka thënë më thënë. Edhe mua më bën presion gjithmonë. Ndërkohë ti i ke dërguar në telefon foto ndoshta dhe intime në raportin që ke pasur? Kemi foto në kamera, ndoshta ka bërë screenshot e këshuja, po që të kem dërguar jo. Jo, njëjtën gjë ka bërë edhe femrave të tjera. Që më kanë thënë shprehnisht se me njërën që jeton në Itali, kemi folur, i tregoj që jam femër, nuk jam, po kështë po thash që këtë gjë më ka bërë, edhe më thotë që dhe mua më ka bërë këtë gjë. Kemi shkëmbyer numrat e telefonit, kemi folur në WhatsApp. E qartë, ti ke folur në WhatsApp me kamër me atë person dhe ndoshta ai mund të ketë shkrepur foto, ka bërë disa foto dhe sot i përdor ato foto në kuptimin që të bën presion që mund t'i postoj. Kjo është e dënueshme. Ai futet në burg nëse ti i bën një denoncim. Nëse ai të nxjerr foto intime. Ai këtë personime i ka bërë gjithmonë. Realiteti është. Dhe më vjen keq që ndodhin këto histori. Kam bërë një gabim që mbase i postova fotot e fëmijëve, por thjesht e bëra nga isha e mbushur, nuk kisha çfarë të bëja dhe kërkoja elektronia. Nuk kam për qëllim, as më intereson që ka apo s'ka familje apo çfarë bën. Nuk më intereson fare kjo pjesë. Gjithsesi ka fatin e vet. Unë e kuptoj që ti je lënduar dhe në fund kërkon paratë tua, djersën tënde, se ato para nuk ja ke falur, por ja ke dhënë borxh, dhe ai e ka detyrim për t'i kthyer ato para. Por postimi fotove të fëmijëve ti ke gabuar. Po, e pranë. Ata janë të pafajshëm në gjithë histori që ka bërë babai i tyre. Babai i tyre unë nuk e njoh, mund të jetë një njeri i padenj, një njeri shumë i keq, negativ, po i them të gjitha këto fjalë, por ata janë të pafajshëm. Dhe ai është akmar duke telefonuar vllajën tënd, duke i kërcënuar. Familja jote e dinte që ti kishe nisur një raport me këtë person? Jo. Pra, të futi dhe ty në konflikte, të themi, me familjarët. Normal, s'më flasin fare për këtë arsye. Nuk flasin. Ti nuk flet më me familjarët e tu?
Nuk flas sepse derisa u bë kjo gjë, ato e besojnë se është reale dhe neve shqiptarët gjithmonë besojmë atë pjesën më të keqe. Paqen të sigurt. Nuk e bërë ndonjë krim, jo. Se ke dashuruar një person, nuk e bërë ndonjë krim, por ai nuk ishte personi i duhur dhe të shfrytëzoi. Dhe kjo është gjithë problemi dhe më shumë është ajo dhimbja jote që vuan ti se sa opinioni se çfarë mund të thotë bota. Unë kam përjetuar shumë keq, të them të drejtën, jam martuar, kam dhënë rreth 2 vite kohë. 2 vite kohë, japsh një personi, 2 vite kohë, japsh mundjen tënë, edhe të zhgënjesh kaq shumë, edhe të lëndoj kaq shumë, edhe vazhdoj me kërcënime, nuk është tolerante. Do thua pse nuk vazhdove në shtet me drejtësi, ku jam unë është shtet, unë s'vi dot në Shqipëri se nuk kam dokumenta, edhe nuk mundohesha të gjeja zgjidhje sipas mënyrës time. E qartë, të kuptoj drejt. Kërkon të ma thuash emrin e këtij personi? Po, ky është Florian Takasaj. Ky është i ditëlindjes 1988. 88, që i bie ti diku sa 39 vjeç, 38-39 vjeç. Po, aq i bie. Edhe është i biri i Ram Takasaj, i cili ka dërguar lekë, ka me kartë identiteti në të gjitha. Ti ruan të gjitha faturat me Western Union, formën që ja ke dërguar ato para. I kam të gjitha. Telefonatën e fundit kur e ke patur nga ky person? Sepse gjithë problemi është ai tani të kërcënon. Ai më ka shkruar të dielën, edhe më ka thënë që shkojnë në lekë do t'i kthej 4-5 ditë, po gjithmonë këto do t'i kthej 4-5 ditë, sot nesër edhe lekët nuk i kthej. Dhe u bë një kohë gjatë. Sa vite u bë që ja ke dërguar ato para? Gjysma një 2.300 euro, të tjera. Thash, mi ka kthyer në momente që unë ka bërë diçka si postimin e fëmijëve, ka po kështu jetë, më thonë, është ndjerë nga kjo anë është shprehur që ka dërguar në ele, një është 700, një 400, një 200, një 1000 euro, këto janë shuma që ka dërguar. Ti reprek ti mashtrimi online, nuk ja se para se vetmja, ti më tregove pak më parë që arriti të gjeje edhe një grua tjetër në Itali që edhe ajo kishte rënë viktim e këtij personi. Po, tani para 10 ditësh kam hyrë te shoqëria Instagramit, nuk është të flas me njëri, dhe vetëm ka bërë shoqëria unë, e njoh atë tip, ai në momentin që fillon edhe poston foto të veta, them që diçka po bën. Kam parë që kishte shtuar një gocë në shoqëri, edhe i shkruaj. Them që më thanë, bëj kujdes nga ky person, sepse jam djegur vetë, nëse je lidhur me ta, është çështje leku, është familjar, mos bie prej e mashtrimit të tij. Po kush njëri që çfarë është qëllimi jot që më shkruan se janë, i them unë kam të faktuara të gjitha. Edhe ajo jeton në Francë me 2 fëmijë, është ndarë. Ai godet te këto gratë e divorcuara që janë jashtë shtetit. Gjen ato me pikat të dobta. E kuptoj, por ajo që unë nuk arri do të kuptoj, po të dëgjoj. Më thonë. Ka folur me ta në mënyrë që të lidhen, siç më ka bërë dhe mua, jam i divorcuar, kam 2 fëmijë, jetoj me prindrit, po të njëjta gjëra. I ka thënë që unë ka thënë që dua të nxjerr një patent për makinë, dhe ka thënë po, që kam unë njerëz që ta nxjerrin patentën e makinës, por kushton 2.000 euro. Edhe vajza i ka dërguar 500 euro. Tash mos bëj gabim të dërgosh më tjera, se kemi folur, e thot faleminderit që më hape syfat, se pas kam qenë duke bërë një gabim shumë të madh, pasi ja faktova të gjitha. Në momentin që ai ka thënë që unë s'flas më me ty, i ka thënë jo do flasësh, do më çosh lekët, më futen sherr me njerëzit që ju kisha thënë që do nxjerrësh patentën, do me thënë që është shumë justifikues dhe këmbgulës. Kjo është e tmerrshme. Do me thënë ti të jesh në Angli dhe mos të punosh dhe të vrasësh mendjen si të sigurosh parat në format më të shëmtuara të mundshme, është e tmerrshme për një djalë të ri. Në shtëpi bari në Londër, edhe nuk është njëri pa lekë, se është njëri me lekë, se do shkon punë me lekë, po te të vuajnë njerëzit
Gjithsesi unë mendoj ndryshe File. Tani ne kemi pranuar realitetin që shqiptarët pjesa më e madhe punojnë në shtëpi bari dhe bëjnë para, flasin për parat me vlera të mëdha. Dhe nëse ai do kishte para, nuk do e ndynte veten e tij për 500 euro apo për 200 euro. Unë besoj që ky person s'dua të vëj një epitet, se s'dua të paragjykoj njerëzit dhe të gjykoj, por këta njerëz duhen denoncuar realisht, duhen denoncuar dhe të marrin dënimin e duhur. Nëse ai person ty të kërcënon me mesazhe që do të nxjerr fotot intime, të shqetëson familjarët e tu dhe ti ka marrë këto para nëpërmjet mashtrimit dhe nuk t'i jep, ai person dënohet me burg. Ai këtë meriton. Ai prapë është njëri, unë them është njëri i rrezikshëm, se ai që bën këtë gjë, ai më thot mua do të jap lekët, i ke marrë lekët në Selanik, thotë të nxjerr njeriu të t'japi lekët në Selanik. Ku e di unë çfarë më pret mua në Selanik? Themi të zem shembull që shkova. Por ai më thotë do të bëj këtë, do të bëj atë. S'ke shans të më bësh keq mua, më nxjerrësh mua, më bësh denoncim mua, se unë të zhduk thotë edhe s'të gjej njerëz se ku je. Do të çoj njerëz nga filan vend në shtëpi, do të çoj njerëz te familjarët e tu, do të bëj këtë, do të bëj atë. Janë kërcënime që ai thotë njerëzve këtë, që unë kam punuar thotë në polici shteti thotë, kam qenë polic. Ai dhe ministër të ketë punuar. Dhe nga ministër ka vajtur pastaj punon në shtëpi bari në Londër. Çfarë do lloj pune të bëj ai? Nga ministër, nga ekstremi në ekstrem, ai duhet të kuptojë një gjë që një denoncim ti bësh ti në policinë shqiptare, ai do ketë probleme. Unë kam bërë ato çfarë kam mundur nga ana telefonit. Unë vetë personalisht nuk veti bot në Shqipëri se kam dokumenta. Po, qartë. Ti nuk e pasur asnjëherë kontakt fizik me të dhe kjo është gjëja më e mirë që nuk pate një marrëdhënie me atë person sepse fatmirësisht nuk e ke patur sepse do vuaje akoma më shumë. Është normale kjo gjë. Gjithçka ka ndodhur nëpërmjet telefonit, ke pasur biseda online me atë person, i e dashuruar ashtu në mënyrë virtuale, le të themi një dashuri që e habitshme për ta besuar, si të dashurosh një person që nuk e njeh dhe vetëm flet me të në telefon dhe nuk e takon kurrë në jetën tënde. Por kaq shumë i besove sa edhe djersën tënde ja dhe, s'është djersa jote ke punuar. Që më betohesh për fëmijët, ti gjesha fëmijët në varr, hansha kockat e fëmijëve, mos i papsha kurrë me sy, nuk po të gënjej më thoshte. To veheshin shumë të rënda. Kush nuk do i besonte? Po që të rinë njerëzit ka shpirt lik për fëmijët e tyre, kjo mirë për neve, se ai kur bën be fëmijët e vet në këtë lloj mënyre mua s'na diskuton fare se kush janë. Çfarë pret nga një person i tillë? Të betohem unë në fëmijën tim gënjeshtër për të bëhet fjalë në botë. Unë do bëj të pamundurën që me Florianin nga bushati Kuksit të gjej mundësinë për të folur dhe për të lidhur, padyshim. Nëse do kem një komunikim dhe ai do më përgjigjet, do më hapi telefonin nga ana tjetër. Ke një mesazh që kërkon unë t'ja përcjell atij personi? Unë do kërkoja vetëm lekët e mia dhe nuk më intereson fare si person. Edhe nuk dua asnjë lloj shqetësimi apo kërcënimi më nga ai. Të ta haroj. Unë do vazhdoj jetën time, do thirr familjen time. Ai, si që ka familjen e vetë, mbaj familjen e vetë dhe të ndaloj me këtë kushtetësi se është gjëra. Çdo femër është e vuajtur, ne femrat shqiptare jemi femrat më të vuajtura në botë, sepse për burrat që janë sot, po tregojnë shumë të interesit dhe ne jemi ato nana heroina që punojnë dhe mbajnë fëmijët tanë, ndërsa burrat kthejnë shpinën e shikojnë qefet e tyre. Më vjen keq sinqerisht për këtë gjë. Gjithsesi, unë uroj të shpresoj që ai të ndërgjegjësohet, të kthejë të gjitha paratë që të ka marrë dhe këtë që ka bërë me ty dhe me disa gra të tjera ti japi stop, ti thoj stop kësaj gjëje, sepse nuk jetohet kështu duke mashtruar gratë, duke lënduar gratë, duke i bërë që ato të dashurohen pas atit dhe ti shfrytëzoj. Kjo është shumë e rëndë. Dhe ajo histori dashurie që lindi tek ty, besoj sot është kthyer në urrëtie ndaj tij. Mua që më intereson fare, unë s'kam nevojë për një person që më mashtron vazhdimisht këtë. Kam nevojë për një person që të më jetë krah. Po. Të më gjende të kem një hall, një problem apo një diçka, duhet më gjende. Duhet të jetë krah leje për të mirën e familjes, jo për të interesat e veta.
Kërkon një person ta kesh në krah dhe të vazhdosh jetën, është e kuptueshme kjo gjë. Por ajo që më the pak më parë, të ka ofenduar në për live në TikTok, si ka hyrë live në TikTok dhe të ka ofenduar? Jo, ka thënë që unë e di, domethënë edhe kjo goca që i kam shkruar në fundit, që ka thënë nuk dua të flas më me ty. Po. Ka thënë që po unë e di kush do të ndaj nga unë, është ajo kurva, më fal për shprehjen, që jeton në Greqi, ai po do për vete, po s'ka shans sepse nuk e dua unë. Domethënë bën ca gjëra, ca gjeste që janë E turpshme. janë shumë të shëmtuara. Dhe sinqerisht Pa s'ka burim, nuk ka gjë. është e turpshme. Nëse ai vazhdon ende të veproj, pak të ka dëmtuar dhe të ka lënduar, por vazhdon ende të lëndojë edhe me ofendime dhe me sharje, vërtet shumë e turpshme për Florianin. E them me sinqeritet këtë gjë. Po ka bërë dhe herë të tjera dhe ka thënë që po kam pas një lidhje me atë në Greqi, po ajo është. Domethënë çdo femër që ka ikur, domethënë që nuk flet më me të është. Është kurve dhe pika, ajo s'është. Unë jam i mirë, po ajo ishte kështu. Më the që prej vitit 2017 jeton në Greqi? Po, Aktualisht je vetëm me djalin. po, patjetër. Sa vjeç është djali? Djali bën 14 vjet tani. Me jetë ta kesh djalin. Faleminderit. Ti më the që je divorcuar dhe edhe një mesazh për burrat që më le të kuptoja që edhe me bashortin e parë gjërat nuk kanë shkuar mirë. Absolutisht, unë kam kaq vite e ndarë dhe plus është përgjigjur për fëmin, as nuk i kam kërkuar, nuk më intereson. Unë në fëmin shqyqyre kam mirë, kam me shëndet plot. Ma ka thënë Zoti, ta ke shkryti madhi Zot sa male ta kem, por një prind që nuk insiston për mirëqenien e fëmisë, si të rritet, të investoj të bëja, nuk ka emër për prind, por fatkeqësisht ne nuk kemi as shtet. Nga një radhë, sepse kaq vite mos të paguash një herë të vetme ushqimin e fëmisë apo detyrimin nga shteti që është 100.000 lekë të vjetra, është turpima. Unë nuk kam frikë të vetëm në Shqipëri se nuk kaloj dot për një prokurë të vetëm. Pse ai nuk të dha prokurën kur ti shkove në Greqi? Nuk më jep prokurë, më ka dhënë atë që ka marrë djalin sepse ishte në burg. Ka qenë në Po arrestua se merri që më lënë narkotike. Kam bajtë nuk kisha babin në smurë vajta në Shqipëri dhe më ngeli djalin në Shqipëri, nuk më lanë të kaloj atë një pirë. Më ka bërë një prokurë mas 2 javësh që më ka sjellë motra se isha në punë, isha detyruar të ardhosha dhe las djalin në Shqipëri, fëmia u friksua, domethënë të sjellësh edhe fëmin në një gjendje të keqe psikologjike se u friksua se do rinte larg me, normal. E qartë. Edhe thaun që unë nuk vete më në Shqipëri. Pa një gjyq në Shqipëri për të bërë prokurën në vjetë. Po dhe avokatën më ka folur edhe ka manipuluar e ka paguajtur në lekë më tepër edhe më thot avokati që unë do ta mbyll gjyqin, po do ta vazhdosh me avokatë tjetër. Që bëra dhe mundin i kam në Shqipëri. Më kanë kthyer në Bulgar, më kanë kthyer mbrapsht, më futesh 3 muaj në Shqipëri dhe futesh me vizë. Se nuk më dinte dokumenti që kisha në sistem. Edhe kam hyrë nga mali, domethënë, sepse kisha lënë djalin këtu dhe vajta në gjyq. Djali ka kontakte me babain e tij? Nuk me djalin e tij. Por ai mendon që nuk e lën, po djalin nuk e don. Në fillim unë i kisha lënë numër telefoni që të fliste. Po ai merrte, kërcënonte, përkiste, shante, ofendonte. Dhe djali u friksua dhe më tha që mami të lutem theje të numër që nuk du të flas më me të dhe unë po flas tani për zezë të fëmisë. Sa vite ke që je ndarë? Që në 2016. Në 2016, pas ka shumë vite dhe djali ka qenë i vogël. Po. Shumë i vogël dhe nuk e njeh babain e tij. Por në momentin që gjykata vendosi kujdestarin ty dhe të drejtat për pagimin e detyrimit ushqimor mujor, pse nuk i drejtohesh zyrës përmbarimore? Që ato parat i marrësh, është detyrim i babait për fëmijën, pse do t'ja lësh? Asnjëherë nuk ka paguar ti, asnjëherë. Faktën vetëm mos ta kisha pengesë të reja të dilja lirshëm me djalin.
Por çfarë inati ka ai? Do të thonë ai për djalin s'kujdeset, nuk të lë që as ti të kujdesesh për të në një farë mënyre, se të pengon. Shqiptarët as të mbajnë as të lënë. E the mirë, e the bukur. As të mbajnë as të lënë. Sepse unë kam martuar shumë re. Martuar pa mbushur 18. Sa e vogël. Në moshën 20 vjeç e kam libër djalin edhe sot. Kur e mendoj çfarë kam vuajtur, ai mund të dëgjoj vjen te kazino edhe nuk sillte lek në shtëpi. Edhe unë mbush me borxhe deri në gryp. Ke vuajtur? Po, çfarë? Ke nevojë të nuk gjem zgjidhje për një firmë të ngelet fëmia as andej. Të ngelu duke e gënjur të çoj këtë verë në Shqipëri, të çoj atë verë. Ikin ditët edhe fëmia të prap më gënjeve. Shkaku i ndarjes erdhi për shkak se ai luante bixhoz apo Luante bixhoz ishte edhe i brumshëm në familje. të ka dhunuar? Ka dhunuar, i kam të gjitha me prova, me fakte, edhe pse isha e ndarë, kisha nxjerrë një urdhër mbrojtje edhe prapë brenda fatit të urdhërit të mbrojtjes 1 vjeçar, dhe më ka dhunuar dhe kam qenë 2 javë në spital. Por ai bëri burg për këtë dhunë? Për këtë gjë e kuti në mes, se ishte dhe vllai im në mes, edhe hëngri dënimin e hëngri vllai im, ai u dënuan mungesë. Vllai Ishte juaj insistuar që ajo po ndahet se nuk më do mua, do dikë tjetër, do po doja dikë tjetër, sot nuk jam vetëm. Do isha me atë tjetrin. Po vllai juaj pse bëri burg? Ai të dhunoi ty, vllai bëri burg? Gjatë ishin të ndërlikuara pak, sepse më kërkon djalin dhe vetë ta nxjerr djalin që ta marrë. Më thotë, babë gati të vi ta marrë, ketën hajde merre. Ndërkohë që nxjerr djalin, ky më dënon mua, vjen vllai i dytë dhe e gjen duke më ranë mua. Edhe e godet vllai i dytë. Atë. Ndërkohë ky merr vllain tjetër në telefon dhe shumë më ka rënë për vllain që i ka rënë atij domethënë. Më thotë, është gjë e mirë, thotë ky vllai tjetër që u bë kjo gjë se bepi jot u bë domethënë edhe më godet. E kuptova dhe për shkak të dhunës që ushtroi vllai dhe ai u dënua. Ai u dënua në mungesë, por ai jeton në Shqipëri, nuk u kap asnjëherë ai që ta kryente këtë dënim? Është kapur për çështje droge, jo për çështje time. E kuptoj. Është kapur për çështje droge. Por me ish vjerrin, ish kunatën, ndoshta ata janë më të kthjellët, nuk e folur me ta për këtë çështje, sepse është problem që ai të mban peng një prokur dhe ti nuk lëviz dot. Është një problem që është shumë i madh. Se do të presësh sa djalit vetë 18 vjeç. Ke folur me ta? Unë nuk kam folur me ata, sepse nuk janë njerëz të folur me ta. Çështja vajti deri aty sa unë e ka bërë shkyrja disa herë në gjykatë, domethënë, në kute psikologe, ndërkohë në momentin që unë i çoj lekët psikologes, e kam me fatura, më avokatja më thotë që unë nuk do të vazhdoj çështjen e gjyqit, thotë, do e ndërpres, por mund ta vazhdoj gjyqin me avokatë tjetër. Pse? Pa hiç arsye. Ti dyshon se babai i djalit mund ta ketë paguar dhe kjo avokate është tërhequr? Po, dhe avokatja më ka thënë se ti e din se ai të ka bërë një prokur nëpërmjet motrës edhe ti nuk e ke mbajtur fjalën, domethënë, edhe motra jote mund të dënohet, ishte fjala e një avokatje për të më thënë kjo. Po ai mirë. nuk ishte në mënyrë njerëzore, do kishte bërë një pagesë kaq vite për djalin. E dashur File, për të qenë e sinqert, padyshim që ti e ke shkelur ligjin. Ai të ka dhënë një prokur 3 muaj, ti nuk e ke zbatuar, por asaj avokate mund t'i thoshe, por ai baba në kaq vite që nuk ka zbatuar një vendim gjykate për të paguar detyrimin ushqimor dhe nuk e ka takuar një herë të birin për t'i dhuruar dashuri, çfarë meriton nga ligji? Ja kam thënë këtë. E thash që në momentin që ajo ka folur me atë, bërë çdo gjë kundra meje. Ta? E dashur, po avokatët nuk kanë mbaruar në Shqipëri. Shqyr Zotit kemi plot. Pse nuk e vazhdove këtë çështje për t'i drejtuar gjykatës, duke se ti e fakton që babai nuk ka paguar asnjëherë detyrim ushqimor, që unë të këshilloj të vesh të zyra përmbarimore kur të vish në Shqipëri,
për të marrë këto para, ti drejtohesh zyrës përmbarimore dhe të kërkosh paratë e djalit. Merret zyra përmbarimore pastaj me atë për t'ia marrë paratë. Nëse ai nuk i jep para, sekuestrohet pasuria e tij dhe nëse ai nuk ka pasuri, ai futet edhe në burg. Sepse ka patur nëna që janë futur në burg, nuk kanë paguar detyrimin ushqimor për fëmijët. Dhe këtë gjë ta këshilloj ta bësh, të vesh tek zyra përmbarimore, por duhet të zësh një avokat, i drejtohesh gjykatës për të dëshmuar që ai baba e ka braktisur këtë fëmijë dhe nuk kujdeset, që të marrësh kujdestarin 100% total ti dhe të jepet e drejta që ti të lëvizësh lirshëm me djalin, mos kesh nevojë për prokurën e babait. Dhe nuk ke pse të presësh atë dhe ti lutesh babait të fëmijës që t'i japi një prokur që ti të lëvizësh, të vish në Shqipëri, fëmija të çmallet me njerëzit, të kthehet prapë në Greqi fëmija, të shkollohet, ti të punosh nga mëngjesi në darkë që ta mbash. Nuk ke pse ti lutesh. Bëje këtë procedurë. E di që është lodhje për ty, do kohë, do para, por bëje, duhet. Sepse kur them një baba, gjithnjë flas dhe për anën, për palën tjetër për nënën. Kur një baba ose një nën janë të papërgjegjshëm për fëmijët që sjellin në jetë, shikojnë jetën e tyre dhe nuk duan t'ia dinë për fëmijët, unë se do isha gjykatëse dhe do më vinte një çështje e tillë, do jepja masën më të rëndë për të hequr dhe të drejtën prindërore në ekstrem, sepse realisht kur një nën vuan për të rritur fëmijën, apo dhe një baba vuan për të rritur fëmijën dhe nëna nuk do t'ja di, ai baba duhet të marrë kujdestarin 100% të plot atij fëmije. Kështu që sinqerisht më vika keq që të ka ndodhur dhe kjo çështje dhe uroj ta zgjidhësh sa më shpejt që dhe djalit jetë i lirë, të vinë në Shqipëri të takoj gjyshin, njerëzit, familjarët e tij, gjakun e nënës, sepse besoj që me njerëzit e babait nuk bëhet. Ja. Djali se njerëzit ke familja ime shritur. Investimet për fëmijën dhe për mua kanë qenë që kur dalin për fëmija nga njerëzit e mi. Dhe pagesa e spitalit madje. Por me gjyshin nga anë e kuptoj, por me gjyshin e lash pas dhe po kjo e fundit është më e rëndë, e kuptoj. Unë të premtova që do bëj pamundur të lidhe me Florianin, padyshim që edhe mesazhin që ti përcolle që të kthej paratë e tua, uroj që ai të ndërgjegjësohet t'i kthej këto para, do mbetemi të dyja bashkë në kontakt, të uroj më të mirat në këtë jetë dhe uroj do ta dozoj numrin patjetër edhe ai se do le të bëj. Do jemi në kontakt dhe uroj që nga këto gabime t'i quajmë gabime, jo vetëm të kesh mësuar, por të vësh disa standarde në jetën tënde. Jo, tani tutje s'kam. Gjërat do jenë reciproke në çdo qoftë. Dhe të uroj shumë fat. Të përqafoj dhe mbetemi në kontakt. Mirupafshim. Mirupafshim gjithë të mirë. Mirë të dashur miq, uroj dhe shpresoj që zotëria në fjalë që jeton në Londër, që i ka marrë këto para së një stile, të ndërgjegjësohet dhe t'ia kthejë ato para dhe i premtova që do bëj të pamundur për të lidhur me zotrin, me personin nga Kuksi, i cili nuk ka mashtruar vetëm filen, por edhe shumë gra të tjera. Të gjitha ju që jeni duke na ndjekur në këto momente dhe ndoshta shumë gra të divorcuara, vajza të reja, kërkojnë të hyjnë live në TikTok të njohin persona, të kenë kujdes. Ato live-et e TikTokut janë vërtet të tmerrshme, nuk e di se sa gra më telefonojnë, por edhe burra, që mashtrohen nga gratë dhe i marrin para, nuk e di se sa më telefonojnë dhe kërkojnë që të bëjnë të denoncime. Janë të frikshme ato live, kështu që keni kujdes. Ndoshta të gjithë duam të argëtohemi në rrjetet sociale, të hyjmë, të shikojmë, të informohemi, të luajmë, të hyjmë live, të flasim me njerëz, por vendosim një vijë dhe mos ta kalojmë kurrë të vijën se pastaj do vuajmë. Unë falenderoj që ndurat me mua deri në fund të këtij live-i, nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar dhe kërkoni që të jeni pjesë këtu në live më detën, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime
ime, mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube, ku çdo paradite ora 10 jam live me këto histori. Faleminderit, deri takohemi nesër.